Ha, kanë qelë trandafilën krushe. E, dyli, dyli. E la rrathin vetë. Trandafila edhe me erë, të mire. Kjo sa mija shka është Maroki dhe. Krejt spremën për me kosit e ka bo. Me mirëmbajt oborre. Pastër, pastër që ka. Se meja pas kënë fut pak veterina. Bajram Curro, Bajram Curro, shpia Bajram Curri atje. Emri s'harrohet kurrë. E, këndej kujdeset Albani atje, ma e mirë mban, po fëmija tha po ku po blen furrë, kifle, po hudhën veterina. Kjo krusha e madhe Unë Rahovec. Po, përshëndetje. Qyre, qysh pe prejt gocë, gocë pe bon. Kjo pjesa tjetër. E shko të bëhet një orë këto. E shkoqe. Shkon bo me 2 euro benzin. Qyre thojnë prej punëtorit edhe edhe shpendia jetojnë. Që tash kryma po kërkojnë, si ai që lavron. E marrë batë. Pa punë s'ka, qyre dudi. Krejt e ka prish. Si vjetë. Ftofti. I falenderim shkon për salën që ma rregulloi kësi heri. Të hoxha po thjerë. Me dhezë një cigare tash, qyre kum hina ka vllau. Me 3 euro benzin kërshëm të bo.